Nga Franca në Spanjë për një cigare, policia e shpëton me helikopter dhe më pas e gjobit. Një burrë në Pirenej u shpëtua me helikopter nga policia ndërsa po përpiqej të kalonte nga Franca për në Spanjë për të bler cigare. Policia me ndihmën e helikopterit arriti ta gjente personin që ishte në gjendje të vështirë për shkak të temperaturave të ulta dhe lodhjes në vendin e quajtur Perthus. Më pas, ai u gjobit me 150 euro gjob për shkelje të masave të vendosura për të ndaluar përhapjen e koronavirusit. Burri ishte ndaluar edhe një ditë më parë, ndërsa tentonte të shkonte me makinë drejt fshatit spanjoll La Conquera për të bler cigare pasi ato ishin më lirë atje.